Qeveria kujtohet më në fund të reagojë për skandalin e anijes që u kap me lëndë të rrezikshme të nisura nga Shqipëria drejt Tajlandës. Në një kohë që çështja është referuar në prokurori nga autoritetet shqiptare, Agjencia Amerikane e Lajmeve Bloomberg, pas komunikimeve me autoritetet e Singaporit, konfirmon kthimin pas të 100 kontenerëve të mbushur me pluhur të dyshuar si të dalë nga filtrat e furrave të çelikut. Por edhe pse po bombui lajmi prej disa ditësh, qeveria vetëm ka heshtur duke mos qartësuar opinionin publik. Vetëm tani Ministria e Turizmit dhe Mjedisit e drejtuar nga Mirela Kumbaro ka vendosur të reagojë, kjo pas interesimit mediave. Në një reagim për Radio CNN, ajo ka pranuar skandalin dhe ka tentuar të heqë përgjegjësinë nga vetja. Vëllimet e mallrave, të cilat dyshohet se përmbajnë mbetje të dala nga procesi teknologjik i realizuar nga kompaninë ndërkombëtare që operojnë pranë kompleksit metalurgjik në Elbasan, janë ngarkuar në një si kontenerike pranë terminalit mallrave Rifugjo në Durrës, i cili operohet nga kompania koncesionare gjermane EMS. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit nuk ka dhënë asnjë autorizim dhe si rridhoi kompania nuk ka paraqitur të dhëna mbi destinacionin e ngarkesës, thuhet në reagim. Duke nënvizuar se konventat ndërkombëtare dhe legjislacioni vendasi i përputhur me to parashikojnë një sër detyrimesh për prodhuesit dhe transportuesit e mbetjeve të tilla, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit tregon edhe mbi rrugtimin e mbetjeve që rrugtuan nga Europa në Azi për të bllokuar në Singapur. Në vijim, këto njësi kontenerike në pronësi të linjës ndërkombëtare MSC dyshohet se janë transportuar drejt portit të Triestes përmes anijeve kontenerike ndërkombëtare. Në këtë port të Bashkimit Evropian, njësitë kontenerike nuk kanë qenë objekte kontrollesh dhe janë lejuar të vijojnë itinerarin e tyre duke u transportuar në anije të operuar nga një tjetër operator i mirënjohur ndërkombëtar, Maersk, me destinacion Azinë Jugllindore. Bloomberg raporton se para se të rikthehen në Shqipëri, kontenerët me mbetje të dyshuar si të rrezikshme do të ankorohen në portin Gioia Tauro të Italisë në fund të shtatorit. Pluri i furrës, i cili kërkon trajtim, është një produkt mbetjesh i rrezikshëm që zakonisht vjen nga riciklimi i skrapit të çelikut dhe përmban okside metalike toksike si kadmiumi dhe kromi që janë të dëmshëm për shëndetin dhe mjedisin, thuhej në artikull.